Për ditën e 9 majit, ditën e Europës, i shtetror të të ka dërguar urime dheri të qytetarët dhe bashkim Europian për dhenjën e datës për qelin e negociatave. Presidenti i shtetit Stevo Pendaruski këta akte ka cilësuar si realizim të ndrës shumë vjeqare. Këtë vitu realizua ndrej shumë gjeneratave, e fituan vendimin për fillim të negociatave për antarësim, Së shpeti presim që të saktohet korniza niza negociuese dhe më pas miratimit të sënjetës të filloj me procesin antarësues me konferencen e parë ndër qeveritare. Ndërka që kërë parlamentari Talat Gjaferi ka vlerësuar se Europa ka qenë synimi ka hmoqëm, kurse me dhenjën e datës, vëndi e cënë dritë rrugës së vërtet. Ishte synimi jonë, tani vazhdojmë të ezim bashkë edhe më të fortë, edhe më të bindur se jemi në rrugën e vërtet dhe jemi një familje. Për rëshka këtë dhe një sëdatës dhe antarësimin e NATO, vendyjnë ka arsiu më shumë për të krimtuar ditën e Europës, deklaroj kreministri teknik Oliver Spasovski. Dhe në skrima me silni, golemi pricini. Sot kemi arsiu e të shumëta për të festuar dhe të jemi pjesë e krimtimeve në tërë Europën, ta festojmë fitorin ndaj fashizmit dhe ta festojmë idem për Evropën e madhe. Generata aktuale ka bërë zgjedhjen, e vërtetuan për caktimin ton, për ardhëmërin e për bashkot me antarësimin ton në familjen më të fuqishmë ushtarake dhe të sigur të natos. Urime kanë dërguar edhe lideret politik të cilët kanë shperu për kushtimin se do të punojnë në drejtim të antarësimit të vëndit në bashkimin e Europian.